te kë eno? E te kena, së më ka pëqy se nuk o konë shumë serios, për shumë një mashkull, kur është, kur merët me ty, du të më mirë veç me ty, jo me tjera. Nuk edhe të bardhi, që atë ka pëqyër? Bardhi është një ma ndryshe. A një vë bardhin dhe për jashta? Jo, këto... Të vërdejtë? Si se një vë bardhin për jashta, me? Laura, se nuk e një vë bardhin dhe për jashta. A, që apo të ty, a një? Një ka shirë të po dhe unë ty, që apo të Se po të dhem ty? A, se po të dhem? Se po të dhem? E punë në hujë, mos o merë. Bardhin për jashta. Po, një replike pyte që bëri Kria, dhe më nëna nuk ka qenë serios, se përderisa u morë me ty, u morë edhe me Mirën. Po. I bie që ti e ndje gjeloze. Normal, fena gjeloze do në me pas një moshkull me një qërë. Po veç me një. Unë, kur fillova, tu meresha me Mirën, me ty i kisha mbyllë ma bitë. Ane, ej, a din qysh është aja punë? Besoj se e mbamë. Kur ta mbyllë si një muhabet me një famë, nuk bënë me përzime tjetër para sojna. Kështu edhe më para fytyrës sojna. Kjo është. Shumë mirë e ka këtë. Po pra... Shemrave në djegë, ja... Po vëllaj në djegë shumë. Ju djegë dhe djegë gjelozë. Tani, kalim ke pytje... E qka, jo, që shpi ju kuptoj dhe femna dhe më thonë kur të prishet një mosh këllë me juaj, s'pë duka mu hitë se... Po para fytyrës balon, mos të mdel me tjetër, edhe në ka që... Në të njëtin vënd, në njëtin shpi me të njëtin person që kjo e njef. Mas të vetë mile të vënd që adonë, adem, kështu është qërë. Unë të janë në borë, kjo të rinjë të këtë do më gjumë, më shqipë. Unë është botë e voglë, a njësej si me tonë, qërë me muje prish, thash, në të botën e madhe, që në qëtë botë mo më kërkon tjetër. Me thash, deri so kje me gujnë e vetë, s'ka thonë, kam pëlqim për dikan, ka të fullin tjertë. Hajde ti nëse rasti ke gjithë. Mirë, po qaj e goj është që s'ka full, po qaj e goj që e puthi është. Aja i për të shoshërore, dëshërore për qef, nështë adhe... Ama, kërë e shof një në pat vendosë se njëherë e pëlqen tjetërë, njëherë të nuk e di unë e në kënd e pëlqen. Jo, më Vlora, shumë oke, Vlora, sot u shioj momentin. A i nuk e parlon që ku shioj momentin. Unë se përnoj. Po e përnoj që s'ke me të tërë. Unë po thema jo është një gjelozë dhe kjo është fakti kërëm. Tani, kalem ke pytja. Po. Falinderit. Mandete. Ha, do vazhdo shti? Jo. Falinderit. Vlora, këtu, Eno. Eno këtu. A e ndjerë ti përfituse edhe atë kanë ndihmuar Fatmiri dhe Lola që ti të arrish në finale? Të kjo pytje është për përgjigje se njëri vetë mërin aty ku mërin. Vërtejt. Njëri ju do vetë aty ku të arritë. Normal edhe... Po, mërin ku do në vetë. Po, e djetë. Po, i rejë shuflokat. Qa ka mbo... Hej, o Emiliano. Qa ke ba? Qa ka mbo, ku mbo, unë edhe si më dole asë njëherë ti dy herë dole. Më falë, dy herë të tjela. Dy herë! Të manë kusht manë ty këtu. A ka ka shuflokat. Të manë kusht të manë. Kushe manë. Lora ta i, manë kusht manë. Lora ta i, më falë. Shka? Samit. Samit. Po, mërë